Dardan Ajdini, djali i Kosovarit arrestuar si bashkëpunëtor në grabitjen e miliona eurove në aeroportin e Rinasit, thotë se baba i tij është i pafajshëm dhe se nuk ka lidhje me këtë ngjarje kriminale. Në një prononcim për mediat në Tiranë, Dardan Ajdini ka thënë se arrestimi është i padrejtë. Kemi të ardhura, nuk kemi nevojë të grabisim, është shprehur ai. Vëllai Rakip Ajdinit, i ndaluar si person që njihet me Nov Kondaja në grabitjen e Rinasit, thotë se vëllai i tij nuk ka lidhje me këtë ngjarje. Mustafa Haxhi Ajdini, vëllai Rakip Ajdinit, i cili mësohet se ka ndryshuar mbiemrin gjatë luftës në Kosovë, ka planuar të ketë njohje me familjen e Admir Muratajt, ashtu si i vëllai dhe Mustafa Haxhi Ajdini ka deklaruar se ka qenë në varrimin e tij në Tropoj. Unë si banxhore kur e kam ndyem, jam trëndit. Pasporti jam trëndit kur e kam ngjuar si ngjarje, si ka ndodha e punë. Tani kom dëgju që ishtë qaj lavën e ti në Ragipje njëtë rafsh që 15 vjetë, a 17 vjetë e njojnë për Gjermanisë. Se nëjna kur refugjat në Gjermanisë, kur shumë Kosovarë dhe shumë Shqiptarë që kanë arritë refugjat me punu në për Gjermaninë e për Krejtë. Ragipje është tu, bika do me thot që 7 muja, 8 muja që është tu. Po që merët me lokalë. Me qatë lokal që e kumë le unë, aja prunë e jemja edhe është e djallit vetë. Edhe një pjesë, qëfar vëndi? Edhe një pjesë të shkombi kavajës. Edhe një pjesë është e papagume, pjesa mesme, që dhe që e u blenë 50 fadraci, u blenë 20 fadraci, edhe 24 fadraci të në papagu, komi pagu me 3 rata, ka 8.000 euro në vetë në sezonë. E gjipi vetë të viktimë, se u pastru, vetëm që ka marë pjesë në vërimin e tina, edhe vërimin e tijem ku, edhe unë ku marë pjesë, me gjithë lanë, me qunin të, me qunin e tina. Se një njeri që djenë ndarësëm edhe tretë ndarësëm, i shkote edhe në martë. Pra, vetëm misia me familje Murataj, po ju penalizon? Vesë që është misia me familje Murataj. Dhe të tëtë kush dhe të mune, dhe të tëtë një probë. Atë ditë, jo, lirish mundi me shku. Të shku mi ka vajtë, kër Agip, Ajdini ka hungër drejkë, në atë ku kur ka ndodhë aja ku. Edhe nuk e ka lëshu pjesën atyshit. Ata mbërritën këtë të ide në Tiranë për të takuar në Zhili me të afërmin e tyre Ragipin 50 vjeçar, i cili u arrestuar me 26 prill në zonën e shkëmbit të Kavajës, si njët nga të dyshuarit për grabitjen e 9 prillit në Rinas. Arrestimi i tij erdhi pas dëshmisë së dëshmitarit të drejtësisë Alkon Bengasi, që tha se Daja nga Kosova ishte një person tullat, të cilin e kishte takuar disa herë me Admir Muratajn, por në seancën e caktimit të masës së sigurisë i arrestuari i gjashtë për grabitjen hodhi poshtë akuzat e prokurorisë duke mohuar të ketë lidhje me ngjarjen.